Si mund të bëjmë një jetë të ndershme? Përgjigjja jepet tek Psalmi 101, ku shkruhet: Do të kujdesem të bëj një jetë të ndershme, kur do të vish tek unë. Do të eci me zemër të pastër brenda shtëpisë sime. Nuk do të vë para syve të mi asgjë të keqe. Unë e urrej sjelljen e atyre që devijojnë. Nuk do të lejoj të bëhem si ata. Zemra e çoroditur do të largohet nga unë, nuk duhet e di fare për të keqen. Pra, për të bërë një jetë të ndershme, duhet së pari të eci me zemër të pastër. Gjithashtu nuk duhet të bëjm asgjë të keqe para syve, të urrejm sjelljen e atyre që devijojnë, atyre që kthehen prapë në mëkate, dhe të mos lejojmë që asë ne të bëhemi si ata, dhe gjithashtu që zemra e çoroditur, zemra e vjetër të largohet nga ne, dhe që të mos bëhemi më të keqen. E kështu mund të ndjekim Perëndin edhe të bëhemi një sjellje të ndershme.